ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Shukar Kavilenko programi Shpresa Tuqe, Mikeshe Kamliale, li falenderona tumen ka isinen diqimaha amen, akla momentia. Urona ka eli tumen, te kënaqinjona bërkaso amen. E fakteta ka isnam toqi, linda hinaha këshidhja jetaqe çdo diveqe, li inkuraimja e dumata e perendiaqi, me isinomi Rudina. Limei nominaze, avdieka da dume varsiaqa këtako sheqeri, se soi si ov, se sar mund të kapërxenaha le. Liki pjesa duje programeqi, ka ofronatu me një je këndvështrimi biblik, o preko kapërcimi tundimeko. O sheqeri si mbrekullome apo na, man përqenena ma buto gjeregule, liovi si i forma po e pastër e energiaqi, ka amen thaha ko dispozicioni. Li ndryshe e maqimata li proteine, o mund të kapërcënell i barriera rad godi. O sheqeri ko fakti, paravedha i godia mari, li amen thaha nevoja sheqereqe je tomaqe, po na thaha nevoja sheqereqe shtojme. Sa manusha havena se tena nevoja, e dëshpërimaqe sheqereta, o studimi motovela ka, o sheqeri aktivizonele i qendre shpërblimeqi, li kënesiajqe ki godia mari. I eksoj, sa qerena lio substance ka krionena varësie. A ki jaj si arsyeja sosiamen, konsumona na bërka but sheqeri. Somollaha o studimja motovena se o reduktope e sasiako e sheqereko, ka amen konsumonaha mund të vedhje hapa pozitive drejt të përmisomaqe e shëndeteqe amaro të tërë. A kja që mund të ndihmonel e çështjenca e tretimaqe, po ili mund të të lavel o niveli e anktheko, stresi qindjope të loqarel o duka e kyçjenje, sar ili duka e shereqe, i migrena. Soqe si varësia këta ko sheqeri, jek manush na muçinella te diagnostikonjoll e varësiata, a këta ko sheqeri. Hacaqja këna, polia këna naa, po o reflektime o prea kalet shimonata, sarjek biseda sinceriteteha e mjekoha. I si mënyra polla qi, limaqe kia kia çështja. Pallako studiuesja o elementja kryesore e varësiaqe sheqeretar, i si sasie but fora li ndjesia. Qenë të menja këllapuqipe. A hadiovava sikur, na thava kontrolli o praki sasia e sheqereqi ka konsumonava, a mendonava të rodive e gjerenje sheqerea, a hava sheqeri kodive, apo havava se hava sheqeri po bu se so kamlollape, apo hava po but sheqeri so havava prezi pe kostomaqi, a hana gjeregule ka na pëlqenena, po hana len, thjesht ollata kakamena jekçi sheqerea, Nëse përgjigjisalen e akale puqimaqe, tena but gjasa të ven për ballomaha jek varësia, ili ollaha i si but gjasa ka, a ke atë ndodhinel, nëse përpiqi njëna të duraqenjë këta ki varësia vaver, ki jeta tu mari, jek studiusi penella, o manushat hena luftome ki jek varësia këta ku alkooli, sar shembulli, so fora filonena të han gulipe, zvëncomaho dia, ajal ka, i varësia këta ko sheqeri, i si jek na balancimi kimik. Pakva studiusi penella ka o pasoje afateuqe, mund të përfshinen jek rreziko pe popre e diabeteqe tipeqe duj, o praki pesha ose obeziteti, sëmundje buqeqe, konjaha, inflamacioni klinik, sëmundje e ileqe, infrakti e vavera. Dindjolla pe duma e shkëputimaqja këta ki varësia këta ko sheqeri. Na ne drom si gjarduno, tu men qerena jek ndryshimi ki mënyra jetomaqi. Lia kiama ngjella koha për piqimaha. Amen tera pregatiti me i lista ndryshimako, e godjaqi, fizike li dietike. Ka ndimonella tu men, te duraqeni dëshira sheqereqe. Literollaha, te menaxhoneno zakonja tu mare hamata. Përqendronjon kijek dieta balancome, jek qi ka ndimonella tu men, stabilizomaqe o sheqeri korrat. Isi li ohape panj vaktin okodive frutenca li perime, sar ili ushqimja kathena proteine li fibre. Ndërsa tumen hana palal kiek dieta balancome, thena anglal koyakha, se isi but sheqerja shtojme, ko ushqimja procesome. Akja ka ptha, ka hana but sheqeri, olata somendonena se hana. Mamu qena sek vakti bi hallo, po te vella këta ko shkaku e jetomaqi, ngarkome ka qerena, apo shkakteta se zgjidhinena kokori, muqi pe ye che vakteko, muqi pe ye che udareko hapime, hamaqe çimona gule, a kja ndodhi nella të renje, fora palla forate. Nëse na hana të rodive, olata ka i sinestarde, olata ka, na thena buk halipe, ka rinjona koqer, ka ven but, po but bukhale. Lika përfundonen hama ko jek vakti pharo, pikërisht angllaki kohe lindraqi. O hape ushqimengo shëndeteha, të re diveseqe, pengonella tu mente theren buk halipe, shtynella tu mente qeren zgjedhjella që ushqimeha. Planifikoneli përgatitinen, diqolla sikur o improvizimi na funksiononella but shukar e personjenje ka pëlqenena o gulipe, se na të tërgjinena të gatonen, po i si rëndësia haka të investonen haca koha, planifikomaqe jek lista ushqimnjenca, apo qinimaqe ushqimnja ka i si kafsh gati, ko supermarketi. Lite gjinen se so hana çdo dive e kurqeko. Thjesht përpëqinjon, te krijonen jek rutina dha që shëndetea. Raqeni koha lëvizimaqe, o hormonje streseqe qelena jek roli rëndësiaha, kë dëshira hamaqe sheqeri. I si provome se, o ushtrimja fizike i si kë mënyra laçi, reduktomaqe o stresi, te lajmaqe i dëshira gulimaqi, o ushtrimja, ndimonen atumen, te telaven o niveli, e grelinako, literollaha, te hadion po qindune, li te soven po haca të tëra kali qimonaha, anella telaj pe dëshiraqe qimonenje sheqereha. Nanes ose o ushtrimja te ven vështirësome, te funksionen. Ajal ka, mund të qeren o dia, ka i si pore hato me tu menje. Sar shëmbulli, jek piri pe ki natyra. O studiusje shëndeteqe penena ka, nëse kushtonai koha li përpiqimaha o lëvizje qëllimeha, ka vaha po godjaha, ko ushqimja ka haha. Akeli e këqika me mphendamla butfora ko programi amaro, so fora ka dindam duma e shëndeteqe. So ven lindra mjaftome, akna me ngjinaha, ka jek lindra laçi, i si budo biaha, amare shëndeteqe. Po na të tërhavaha a bërkha so kamlollape, se so but pandjollap, i lindra e kamimaha, hamaqe sheqeri. Amen tha duj hormonja kostomaqi, i leptina li i gerlina. I leptina sinjalizonedha i godi, ka qali lam, ushqimeha. I gerlina ana vaver, biqello mesazhi, ka i sinam bukhale. O niveli e grelinako, bariola ka amena sovaha mjaftome, lina qaha i lindra, laçi. Ajal ka te gjangadjovaha javinate ka haha petulle, kotanka te haha jek javin balancome. I si e vështirë te qaha zjedhi pedaqe ka i snam qinde, li akoma po e vështirë te penaha na e ushqimnjenje sheqereha, ka shtojnena menje energjia. I si maa prehime reduktonena o kamlipe e sheqereqe, lina se thena dëshira, që edhe amenje, polloqi, te duraqaraha o dua. Pijen but pani. Ndo ek fora men mendonaha te vaha bukhale, po ki qaqe, theraha buk halipe hidratimeko, i si but e rëndësiaqi, sidomos ka përpiqinjovate ci dao zakoni e gulimako, nëse theraha sheqeri përqendromeko rat, mund të tretinaha le pimaha pani, a kja ndimonella men, te reduktonaho niveli e sheqereko, lisar pasoja, te menaxhonai dëshira e qimonenji guli. Diqen jek ditari ushqimnjenje, ka hana, i si but thoqi te haha gulipe bi hado, se so but sheqeri dhaha pra, na mudarimaha i godi se qizom haha. Ajal ka i si shukar, te qen jek ditari, ka të shënonen çdo çi ka hana. Aja ka kontrollonen se qizom frute li perime, hana li qizom gulipe. Athena nevoja te detoksifikonjon, a këtar ko sheqeri? O interneti thella but këshillja, li informacionja, ka olata sofora i si kontraditore. I vlera e detoksifikimeqi, a këtar ko sheqeri, i si jeka këtar ko teme ka, diskutonjëlla po but. Li te përkufizonaha o termi kofillimi, jek, detoksifikimi. Akëtar ko sheqeri, përfshinello ocidi pe akëtar ki dieta tu mari. Të tere ushqim njenje kathena sheqeri shtojme, ki jek periudha caktome ko haqi. Fillomaha këtar ko jekur ko, deri ko jek masek. Ideja isi ka, palala kalle ko hate, o detoksifikimi, tu menje na muçinella te theren dëshira, për na bërkhazor ali hamaqe sheqeri. Akua qasipe, funksionella ko ca manusha, po na të rende, o detoksifikimi, thella kuptimi nëse tu men thena varësie, a këtar ki jek substanca rrezikome. Pa me konsumona sheqeri çdo dive, ki jek forma, apo ki jek vaver. Ajall ka, as jek fora na muçinate cidaha o dia plotësisht, a këtar ki dieta mari, thjesht, ke mënyra drastike, reduktonai sasia kallaha, të tëro qimona, ndërpretinjona si gjardune. Na funksiononella je që kohaqe uqi, nëse qeraha jek, detoksifikimi këta ko sheqeri, ka nervozonjovaha si gjardune, lje qimonenje anglall, ka të këmaha të qeraha, i si te haha gulipe, te hadjovaha po shukar, i si po but, gjasa ka men, te zhvillonaha te vazhdonaha jek zakonin e vo, nëse qeraha zgjidhi pe godjavera, kondryshimja tikineli arsytome, e çdo diveqe. Den duma e që doktoreha nëse hadjona sikur o kamli pe sheqereqe fillonda te kontrollonel tumen, mangjen bështë tipe e doktoretar familjako, ka te drejtonel tumen kojek specialisti. Ajall ka muçinen te çinen o problemja ka mund të tërn po vonë. Свято дел си, Свято дел си, мощно дел си, мощно дел си, мъдро дел си, мъдро дел си, Бојови не ламенге, като хвали нас не саме. Свято дел си, Свято дел си, мощно дел си, мощно дел си, мъдро дел си, мъдро дел си, Бојови не ламенге, като хвали нас не саме. Mere pirencar, mere vasencar, me životosar, leska hvalina. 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 Всичко нека гилабел, всичко нека лошанел, всичко нека те хвали нелес. Всичко нека гилабел, всичко нека лошанел, всичко нека те хвали нелес. Свято дел си, Свято дел си, мощно дел си, Мощно дел си, мъдро дел си, Мъдро дел си, Бојови не ламенге, като хвали на све саме. Свято дел си, Свято дел си, мощно дел си, Мощно дел си, мъдро дел си, Мъдро дел си, Бојови не ламенге, като хвали на све саме. Mere pirencar, mere vastencar, me životosar, leska hvali nas. Mere pirencar, mere vastencar, me životosar, leska hvali nas. Mere pirencar, mere vastencar, me životosar, leska hvali nas. Mere pirencar, mere vastencar, me životosar, leska hvali nas. Всичко нека ги набел, всичко нека лоша не, всичко нека те хвали нелес. Всичко нека ги набел, всичко нека лоша не, всичко нека те хвали нелес. Всичко нека ги набел, всичко нека лоша не, всичко нека те хвали нелес. Всичко нека ги набел, всичко нека лоша не, всичко нека те хвали нелес. I sinem Rimeko Studio me keqe kamliale. Ndiqeneno programi Shpresa Tuqe, ki pjesa anglal, theraha dindo duma e varsienja këta kosheqeri, Litheranda i me tu meca ca qimona, ka mund të qerenlen, të na leonen ka, o dëshirëk e sheqereqe, të kontrolloneni jeta tu mari, a këna, anaha tu menje je këndvështrimi biblik, kophandjo pe tundi meha, lisarte te lavahale. Je që krishtëre që o suksesi ka ptha, te barjo po pashe e perendiaha. Je ka aspekti kyç, a kale barimati, i si o lufte kundër e tundimeqe. Çdo situata ka amen për ballinjovaha, kieta ose ka ningedha tumen, drejt ko barjope ose ka ningedha tumen, drejt ko shkatrope. O faktori vendimtar, i si ka tumen të vëndonen, tu mare i lete, se so ka qenë. A ka bindinjon po but e perendiaqe li te ofronjon po but lea, apo ka rebelonjon kundër letar, li ka durjon letar? Kothankat e zilinen o mëkati, përpiqinjon të zbatonen, o strategjie ka amen ka ndahina atumenca, mposhtimaqe o mëkati ki jeta tu mari. I strategjia anglal, luftomaqo tundimi si, pajtonjone devleha, palaki bibla, o hapi anglal, te lajmaqo tundimi, i si te rinjon ki perëndia, pendomaha li paqamaha. Kujtonen se vetëm me Jezu Krishti mund të qerëll tu men të drejt, anglako devel. O mullo kothantu maro, kënaqimaqe i kholi e drejte perëndiaqi, e mëkateqi tu maro, liov uhtindilo e merimata, mothojmaqe ka, o borgji tu maro po qisalo, ndahimaqe këta ko Krishti. Të tëro manushaj si sklevërja e mëkateqe, amen bindinjovahe dëshirenje mëkateqi, li përpiqinjovahat e vahadur, e urdhërimjenje të drejt, e perëndiaqe. Po, sarte ka mell të vel, falenderomahe devle, se i sinesa shërbëtorje mëkateqe, bindisalen i leha leqe, o si kaj peka transmetosalo tu menje, i si, palase lirosalena këta ko mëkati, qerdileno shërbëtorje e drejtësiaqe, penena koromaqa, kapitulli shov, vargu deshe fta, deshe ohto. Sar paqa me, ko Jezusi, i sinan falenderusja, ka o devel shpotonda mena këta ko tundimi e çdo diveko. Ko duj pjetëri, kapitulli duj, vargu e nja. Durjona këtar ko mëkati, lirinjon ki perëndia, kujtonen ka, amen atëheraha kryepriftja, lina muqinahat e vaha keq, e dopsienja mare, po je ka tundosalo. Të tërë ajall i sinemsa, po na mëkato me. Li te afronjovaha pra, guximea kofronje hireko, te lahi mëshira te rakaha hiri, theri maqe ndima ki koha nevojaqi. Ko hebrenje kapitulli shtar, vargu deshu panxhli deshu shov. Lujtinjon mbroj maqe li zorali maqe leko, rezisto maqe tundi mjenje, ka hasine na çdo dive. I strategjia dui rezistomache otundo pe isi. Meditoneno praki duma e perendiachi, i dynjea bishpotome, vërdalli tu mende shtynena tu men li qena tu menje presioni ka te xhan pallall kobilla çipellaqe. O apostulli Pal theksonedha o thelbi e betejako, lidedha jek zjedhi pe akëllaqe. Kolil drejtomero maqenje, o penella. Lima konformonjon akëlla dynjajate, po transfermonjon e anaha e përtëriaqe, tumare godjaqe, ka të provonena këva e silla ço, li pëlqeme, li përsosime, o vullneti e perendiako, o Romaqja kapitulli deshu duj o vargu duj. Tumer mund të transfermonjon perimaha, i godit tumari e dumaha e perendiaqi, i Bibla. Kujtonen, ka o devel Jezus luftonda tumenje, e satanjeqe, citomaha sofora, o shkrojpe, ka garadasa ko i dho piro. O Mateo kapitulli shtar, vargu jek, lideshu jek. O apostulli Pal, della duj ullzope, paralele. E barjomaqe frymaha. E frymaha e shenjt, e Efesianja kapitulli panj o vargu deshohto. Li i duma e krishteqi, te jetonel tu mende, pe begatiaha, o Kolosianja kapitulli 3 o vargu deshu shov. Akia ka ptha se ndërso tu men Perena o i dho tu maro e frymaha e perendiaqi, li i fryma e shenjt, aftësonedha tu men, te bindinjon e urdhrimnjenje e perendiaqi. O më katope isi o huhajpe. Shtypinena huhajpe e çaçimaha e dumaha e perendiaqi. Nëse tena je këtu ndope, specifik, Olea ka përbadhi njona, çdo dive, siguronjon ka, te si ka ven, o vargja, ki godi. Ka te ballafaqonjon ball për ball, ole më ka teha. Somollaha, raqen prehipe kopinxhari pese. O kënaqi pe lioguzo pe, avena kokori e perendiatar. O psalmi, o kapitulli, deshu sho, vargu deshu jek penella. Tu ka mothove manje, o shtegu e jetako, të da but guzo pe ki prania tiri. Ki e djatha tiri, i si kënaqi pe, tere jetaqe. I strategjia trin, te lajmaqo mëkati si, refuzonen i na perëndishmëria ka kultivonena, ki perëndishmëria, qenë kujdesi, o tundimja përparonena, ka o illotu maro na ne përgatitime lenje, ajall, uriadione de vleha ko Jezu Krishti, lima mothodion kujdeseha e maseqe, ka të kënaqineno lakmije, o Romaqja kapitulli deshu trin, vargu deshu shtar. Len kontrolli o preki lakmia, apo ko dëshire tu mare, Ma lejonen ka olla të kontrollonen tu men, na mjaftonella ka kokori të refuzonen o dëshire, lina ne perëndishmëriaha, tu men të rollaha kam lolla pete pheren, o dëshire tu mare e perëndishmëriaha, ko devell. Ko thanka të mangjen kënaqësia ndahime këtar ko devell, qerena o diaka phenello psalmi, trianda e fta, o vargu shtar, araqen o kënaqi petiro, ko devell, liov ka ploconello dëshire i leqe tire. Te ven sofora vigilentia ligati, te mohonen o na paqape ko lakmie dynjajaqe, se na rrojnena urtomaha, drejtësiaha li, perëndëshmëriaha akalejetate. Ko Timoteo kapitulli duj, vargu deshu duj, luftonen kundra e mëkateqe, ki jeta tu mari, li synonen ka, çdo çika te qerenlla, dumenca po veprimjenca, qerenlla i leha ko devell Jezus, ko Kolosianja kapitulli 3, vargu deshefta. I strategjia shtar, rezistomaqe e tundimeqe, i si beshen dur e manushenje, ka kamena te ndikonen tu mende, li te shtynen tu men, te qenë billaçipe. O psalmisti David, penedha, lumo manusha, kana phirena palla ki këshilla e bipaqanduneqi. Kana ndalonena kodrom e mëkatarjengo, lina beshena bulako toqi lenca, katadhinena. O psalmi kapitulli jek, o vargu jek. O salmoni o çhavë e Davideko, gjungalaqaredha këva lajmrope. Ko dume urtome o kapitulli shtar o vargu deshu shtar, li deshu panç ka ptha. Ma hine ko shtegu e bipaqandeko, li ma hine ko drom e manushengo billaçe. Dura qar o dia ma na klate. Durjo latar li na shokunja. Nëse raqena i vete ko rreziqi, më ka tomaqe durjon që otka, si gjaroni maha. Aven Saro Jozefi. Ka durillo si gjaroni maha e romnjata pe pronareqi, ka oj ka mëlsat e shtynëlsale ko mëkati. I zanafilla kapitulli trianda e nja, o vargu deshu duj. Durion e situatendar, e manushendar apo e thanendar, ka tundonena tumen. Ndoshta ka kamblodh pete beshen dur e miqendar, olenda ka tundonena tumen, te qenë gjere bidhaçe. O marrëdhënie tu maresi bu seriozja liko e Korintasve o kapitulli panxh o vargu triandu trin, i Bibla paralajmëronedha. Mahu hadion, o shoqërie bidhaçe, prishinena o zakonjallaçe. Tumen kamblona, te drejtonen tu mare miqen, bish potome, ko Krishti. Po qenë kujdesi ka ollate na pengonen, tumen. Ka nglall tu mende, mangjen i mbretëria e perendiaqi, li drejtësia leqi, o Mateo kapitulli shov o vargu triando trin. I strategjia panxh, rezistonello tundimi. I si motovene perëndiaqe mëkatjenje, e tundimjenje ka ollata i sinen përballime. Gëzonjon ko premtimi ka, pote motoveno mëkatja tu mare, i perëndia i si besniqi li drejt, li ka falinello mëkatja, li ka pastronell tu men çdo pauthiata. Ko jek gjoni kapitulli jek vargu e nja. Mangjen lesa te ndimonell tu men sofora ka përballinjona ki jek situata. Ka tundonjona këta ko mëkati. Të rollaha. Mendonena ka lebeki meqe, li anglalajmërome, te raqen ki du, ko dume urti. Ko kapitulli bishohto, vargu deshutrin. Kon garavella o shkeli pepiro, na ka therel mbarësia, po dua ka motovella li braktinella len, thella fitomaqe i mëshira. Nëse durjona këtar ko pasionja e tërnimaqe, i li kamlolla pete peren pallall. Pallall ke drejtësie e paqamaqi, kam li maqi li e paqeaqi, to që olenca ka dikavena ki ndima e devle, i leha li paqi. Ko duj Timoteo kapitulli duj, vargu bishu duj. Li strategjia shov, rezistomaqe e tundimetar i si. Mendonen i përjetësia tu mari ka den llogaria e perendia. Ndoshta tu men mund të ven të zot të garaveno mëkati e manushenda vavera, po tu men gjinena ka ojakha e devleqe e isi çdo thanete diqimaha o bidhaçipe liollaçipe. O dume ortomeo kapitulli deshu panxh o vargu trin. A ka hadion sa rehati sikur të kënaqinensa o dëshire tu mare, na të perëndishëm, sikur o Krishti të vëllsa tu menca o diakoha, liovi si tu menca, mashkar pe frymati, ajall duraqaren o mëkati lima brëstinen, i fryma e shenjt e perendiaqi. O lea ka sulmosalen e diveqe e shpengimeqe, ka o Krishti rinjolla, o Efesianja kapitulli shtar, o vargu trianda. Ko predikusi o kapitulli deshu duj o vargu deshu trin li deshu shtar, pendiollape. Deshunaha pra, tërë përfundope e ligjeratako. Ther dare perendiatar, li respektone o urdhro peleko. Se akia i si i tërsia, e manusheqi. Se i perendia ka të vel, të gjykonel, çdo vepra li çdo qi ka i si garadi. Llaçia po billaçi, zgjedhinen o shpërblimi, e jetako lina kënaqipe, e përkoshëm. Kajsi kundër e planjeqe ka i perendia thellatumenje. Blenedha çdo qi, përpiqipe ka mund të qenë, limaqe o shpërblimi, straftimaqe, li integriteti. Mikeshe kam liale, anglacet e ndahinjovaha, kujtona atumen ka mund të shunen palea këva programi, sa e li programi avavera shpresa tuqe, li kojotubi li tendahinen olla tu mare mikeshenca. Roden të vërë shpresa tuqe, li karaqenot ka akëlla programja. Somollaha, çdo puçimaqe mangji pelutjaqe apo nëse kamena të ndahinen o historie tu mare amenca. Inkurajona atumen të shkërnena me një jek lidh ki Andresa të vërë Albania, kutia postare Sheu Trianda Tiran. Të biqena me një jek emaili ki tvralbania@gmail.com ose të shkërnena me një jek mesazhi ki faqja Mariko Facebooki liko Instagrami të vërë shpresa tuqe. Shukar të shunamen ko programja kavena. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.